Atëherë, përshëndet edhe mirë se keni ardhur në emisionin e radhës. Kemi sot në studio Enoj Gjinin, nxënës në shkollën Rari në Rumbo, dhe Adela Leskaj, nxënësen në gjimnazin Sir Shaplo. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. Atëherë, do të kemi sot një diskutim të tillë siç janë dhe problematikat në shkolla, të cilat tashmë janë shumë të përmendura, apo jo? Mund të na thuash për shembull Eno disa problematika të cilat janë në shkollën tënde? Faleminderit për ftesën si fillim. Unë jam në shkollën në Rani Rumbo, jam në klasën e 8 dhe sigurisht si çdo shkollë tjetër ka problematikat e saj, sepse në fund fundit jetojmë në një qytet vogël. Por mund të them se jam shumë i kënaqur nga shkolla ime. Një prej problematikave të mia kryesore që mund të them që e cila më shqetëson, ose që do ishte shumë mirë që mund të rregullohej, do ishin laboratorët. Nuk e kemi ai shumë mundësinë për lëndë të ndryshme siç janë kimia apo biologjia për të zhvilluar një masë më të për të zhvilluar në praktik dhe jo vetëm në teori. Ndoshta në shkollat e tjera është, por ndoshta edhe do të bëhet, do ishte shumë mirë të bëhet sepse është një zhvillim i mirë për nxënësit dhe për të ardhmen e tij, sepse në fund fund dikush mund të vazhdojë për sepse i pëlqen ajo deg ose i pëlqen ajo lëndë e caktuar dhe do ishte shumë mirë që të kishte laboratore. Pra që na jepë mundësia për të qenë më të zhvilluar edhe nga ana tjetër. Më të afruar edhe me lëndën gjithashtu. Më të afruar edhe me lëndën. Po, e kuptoj Adela. Problematikat më të mëdha që hasim ne në shkollën tonë janë problematikat me lagështirën për shkak të rreshjeve me intensitet të lartë gjatë periudhës së vjeshtës dhe laboratorët, të cilët edhe pse ekzistojnë në shkollë, deri tani nuk kemi zhvilluar asnjë orë mësimore. E kuptoj. Po pjesëtari lagështirës, çfarë mund na thuash më shumë? Për shkak të rreshjeve siç e thash, lagështira është e pranishme në të gjitha klasat e katit të tretë dhe ka kaluar edhe në klasat e katit të dytë. Dhe prandaj mësimi është bërë pak i vështirë dhe ambienti është bërë toksik për nxënësit, ku nuk mund të zhvillohet ora mësimore. Po, e kuptoj. Kjo është e vërtetë edhe në shkollat tona. Ndoshta Urani Rumbua ku bëjmë shkollën është pak më mirë për pjesën e lagështisë, nuk është shumë që të jetë lagështira e ekspozuar ndaj saj, po. Ose ekspozuar që ose të jetë të shkaktoj dëm në jetesën e nxënësit në fund fundit në shkollë jetohet dhe kalojmë pjesë të mirë ditës ose të jetës sonë. Por që nuk është ekspozuar shumë, por mund të them që është një problem i cili mund të zgjidhet. E kuptoj. Atëherë, ti e the që lagështira në shkollën tënde është më pak e cekur se sa në si shapo. Një problematikë që mund të thoja ishte laboratorët, të cilët, siç tha edhe Goca, ishin janë, por nuk janë të përdorur ose të zhvilluar dhe thjesht lëndët zhvillohen pak të pjesën e praktikës, mjaftohemi vetëm me teorinë. Për mua nuk është një gjë mirë. Po, e kuptoj se sa më shumë praktikë, aq më shumë është edhe ajo njohuria dhe që merr. Afrohemi shumë. Po, e kuptoj. Atëherë, po ju si nxënës, çfarë nisme keni marrë për të rregulluar këto problematika? Po ka nisma të ndryshme sepse kemi edhe pjesën e kontributit që merren çdo vit për të rregulluar dhe është diçka shumë e mirë. Por duhet një shumë e madhe, duhet edhe rikonstruktimi i shkollave nga bashkia ose nga qeverisja vendore. Sepse laboratorët duan një ndihmë më të madhe se sa kontributi i nxënësve. Po. Do shta mund të themi për pjesën e lagështirës, shkolla jonë ka shfaqur një interes mjaft të zhvilluar edhe për mirëqenien tonë. Sepse shumë lagështira është diçka që mund të shkaktojë edhe probleme në shëndetësinë e nxënësve. Po, normal. Dhe shkolla jonë, domethënë kjo është një falënderim ndaj tyre sepse është shumë mirë në këtë pjesë dhe lagështira mund të jetë diçka shumë e vogël. Dhe për fal kontributeve tona, po sigurisht dhe të shkollës, të qeverisë të shkollës dhe sigurisht dhe të qeverisë vendore, shkolla për pjesën e lagështirës është shumë mirë. I vetmi problem, ose problemi më i madh që un kam hasur vetë, sepse jam një nxënës si e pëlqej lëndët shkencore, që mund të kenë shumë mirë qasje me praktikën. Dhe kjo është një problem të cilun e hazet gjithkohës, sigurisht shkollat kanë probleme të tjera, sepse jetojmë në një vend të zhvilluar mirë, por mund të kishte ka vend edhe për më mirë. E kuptoj. Ka vend edhe. Adela, gjendja e klasave nuk për shkak të lagështirës është e keqe, mund të themi, dhe kontributi që ne si nxënës mund të sjellim nuk mjafton. Duhet një shumë tepër më e madhe. E kuptoj. Atëherë Sir Shaplo është një shkollë e cila tashmë së fundi 10 vitet e fundit, dekadën e fundit të themi, ka qenë rikonstruktuar apo jo? Po. Çfarë vlerësimi ose më saktë çfarë qëndrimi mbanti si një nxënës ndaj rikonstruktimit dhe cili është synimi juaj dhe nga bashkia, le të themi, për ndihmë?
Rikonstruktimi mund të jetë bërë, po jo në masën e dur, ka shumë vënd për përmirësim, duhet të rikonstruktojnë klasat në katin e 3, taraca dhe gjithashtu laboratorët duhet jenë më funksional që të mund të përforcojmë njohuritë tona të marra në lëndë qoftë biologji, qoftë kimi, qoftë në tik. E kuptoj, atëherë ju si nxënës e keni patur të vështirë mësimin gjatë këtyre muajve të fundit? Po, ka qenë e vështirë, na ka penguar lagështia mjaft, por e kemi zgjidhur në një farë mënyre. Dhe cila ka qenë zgjidhja të cilat ju keni manovruar, le të themi, keni patur mundësi që të zgjidhni? Kemi ndryshuar klasën. Do me thënë nga kati 3? Kemi kaluar në katin e parë. E kuptoj. Po për shembull, ju arrin klasat për të gjitha? Klasa jo, ne jemi shumë mirë, jemi vendosur shumë mirë në një klasë me hapësirë të mjaftueshme, ndërsa klasat e tjera kanë pak problem, sepse janë vendosur në klasat e gjuhëve të huaja që janë mjaft të vogla dhe nxënësit e kanë hapësirën të kufizuar. E kuptoj. Atëherë, çfarë kërkese bëni ju? Keni ngritur, domethënë, një problematik, le të themi, keni ngritur si problematik të? Po, ua kemi përcjell shqetësimet tona mësuesve, të cilët na kanë premtuar se problemi do të marrë zgjidhje së shpejti. E kuptoj. Po mos ndoshta është edhe më mirë që problematika mos ngrihet vetëm tek mësuesët, po diku edhe më lart, si nxënës, sepse tani jemi të vërtetë, të jemi real, le të themi, në momentin e parë që të rinj ngri një problematik, dëgjohet më shumë apo jo? Po, gjithsesi mësuesit na kanë thënë që do marrë zgjidhje, ne jemi mjaftuar me kaq, nuk e kemi zhvilluar më tepër. E kuptoj. Atëherë, le të themi tashmë që dy nga problematikat që ju përmendët ishin laboratorët dhe lagështira në shkolla. Po për ngrohjen, çfarë mund të na thoni? Në shkollën time, siç e thash dhe një herë te Urani Rumbua, për pjesën e ngrohjes jam shumë i kënaqur, paktën si nxënës në klasën time, po që e di që edhe në klasat e tjera. Ngrohja ka një zhvillim mjaft të madh në shkollën tonë dhe është mjaft mirë. Pra është një ambient që në dimër, siç është tani, shkolla jonë është mjaft e ftohtë sepse është e vendosur në një pjesë mjaft të ftohtë të qytetit. Pra më larg nga shkollat e tjera. Dhe sigurisht që është shumë ftohtë. Nëse bën një krahasim me ambientin jashtë dhe me ambientin brenda klasës, është një ndryshim shumë i madh dhe është vërtet mirë. Pra për pjesën e kaldajave, ato janë të mjaftueshme dhe bëhet një mjedis që ne jemi edhe shumë vetëm në klasën time personalisht dhe bëhet një mjedis mjaft i shëndrueshëm. Pra, kaldajat, të cilat janë në çdo shkollë, nuk e di për shkollat e tjera se si funksionojnë, por për në shkollën time janë shumë mirë dhe janë mjaft funksionale. Mjaft funksionale, janë gjithë kohës për një orar mjaft të gjatë. Pra që ne erim aty në shkollë, ato janë të ndezura. E kuptoj. Dhe ato e bëjnë shërbimin e tyre, pra ndizin edhe më shpesh se ne të vemi në shkollë për ta gjetur ambientin mjaft të mirë, sepse në fund fundit duhet ta nisim mësimin me një ambient të mirë për të mësuar, sepse po, mund të nisim rahat. Po, për të qenë rehat. E kuptoj. Pastaj nuk është e nevojshme për të vendosur ose për të harxhuar edhe lekë, sepse shkolla tonë ka dhe nxënës me problematika të ndryshme ekonomike dhe nuk është e nevojshme që prindrit ose ne kemi fatin të kemi fëmijë edhe nga jetimoria e qytetit. Dhe nuk është e nevojshme që të vendoset askush në sikletë për të kontribuar lek për të vendosur për priza ose për ngrohje të tjera plus. Po, e kuptoj. Dhe është shumë mirë, është një problematikë që nuk shfaqet fare në shkollën tonë. E kuptoj, Adela? Gjithashtu edhe ne në gjimnazin tonë jemi mjaft të kënaqur nga ana e ngrohjes. Ngrohja realizohet me anë të kaldajave dhe me anë në klasën tonë kemi një ngrohtë elektrike e cila e ngroh mjaft ambientin tonë dhe është normal për të qëndruar. Atë rrinë të kënaqur. Po, nga ana e ngrohjes. Po, e kuptoj, se për shkakun disa shkolla të tjera, nga nxënës të tjera të shkollave të tjera kam dëgjuar shumë problematika siç është ngrohja, ku nxënësit nuk janë të rehatshëm për të zhvilluar orët mësimore dhe e kanë të nevojshme që mësimin ta ndjekin me xhupa. Dhe nuk besoj se kjo është shumë e rehatshme nga ana e tyre. Por që gjithsesi me sa duket këto problematika në shkollën tuaj janë shëshuar. Doja të ndaloja pak përsëri tek pjesa e lagështirës, sepse për mua personalisht është një nga ato pikat që më shqetëson më shumë, tek ajo që përmendi Adela, që e para mështimdhënia është shumë e vështirë në këto kushte, e dyta që nuk po merret një masë e caktuar, sepse tashmë ka qenë në shtator, besoj që duhet të ishte marrë masa e caktuar për të rregulluar dhe shpresoj që tashmë që të vendi në shkolla dhe ta gjeni gati dhe të rregulluar, që mos keni probleme me lagështirën.
por doja për shumë më leno që ndrimin tënd në problematikën që ngriti Adela dhe faktin që ata e kanë quar këtë si çështje vetëm deri tek mësuesit. Nxënësit e një gjimnazi nuk janë mësuesit janë ajo dega e parë ku ne hedhim atë shpresën tonë. Dhe për çdo problematikë të mundshme. Sepse janë ata që kemi më afër, janë ata me të cilët zhvillojmë mësimin dhe na e dinë problematikat sepse ndjejnë vetë atë problematikë që kemi ne. E zhvillojnë mësimin me ne dhe janë dhe ata si nxënës. Jam dakord në një farë mënyrë që kanë shprehur vetëm te drejtori i shkollës ose vetëm mësuesit problematikën e lagështirës. Dhe unë kam dëgjuar pjesën e lagështirës për të gjimnazit si shapo që është që po rikonstruktohet, por është një problem shumë i madh për nxënësit. Është normale që nxënësit e një gjimnazi ndoshta janë, janë në moshën e tyre të rritur që mund ta bënden një ankesë në një vend pak më të lartë, por nëse mësuesi dhe drejtori i shkollës jep shpresë, mund të zgjidhet me anë të tyre. Sigurisht që në qytetin ton, po jam sigur që dhe në qytetet e tjera është që zëri fëmijëve ose i adoleshentëve merren më për bazë. Sepse problematikat e tyre duhet të plotësohen sepse është armi e këtij vendi. Po. Ndoshta duhet të jetë një mënyrë ose një zgjidhje edhe në bashki, mund të themi, ose në pushtetin ton vendor, të qytetit ton, që nxënësit të ankohen edhe aty, sepse ndoshta ajo mund të jetë një zgjidhje. Sepse pjesa e lagështirës është ndryshe nga laboratoret ose ndoshta laboratoret janë një pjesë e madhe për zhvillimin mendor, por nuk mund të shkaktojnë probleme shëndetësore. Po, siç është lagështira. Siç është lagështira, që është një problem mjaft i madh, nuk është as pak i vogël për të lënë më njan. Për pjesën e ankimit të nxënësve të mësuesit, mendoj se është një mënyrë e duhur e të zgjidhurit të një problemi, por nëse kjo vazhdon në atë gjimnaz, pra te gjimnazi si sapo besoj se duhet të kalojnë në një fazë më të madhe. Duhet të kalojnë në një fazë më të madhe, më tej edhe prindrit. Sepse në fund fund askush nuk e do shëndetin e keq të fëmijës së tyre, sepse nxënësit dërgohen me një për një mirëqenie më të mirë në shkollë. Po. Pra gjithkusht çdo prind, të gjithë prindrit tanë kanë atë që na dërgojnë në shkollë në mirëbesim. Në shkollë në mirëbesim. Dhe që të na shkaktojnë probleme shëndetësore do ishte shumë keq dhe do të kishte probleme edhe në agravimin e kuptimit të situatës. Nuk besoj se faji nxënësve, faji në thonjza për ankesën e tyre vetëm të mësuesit. Ndoshta ajo është zgjidhja që ata kanë marrë. E kuptoj. Atëherë, për shembull, kam dëgjuar që nga informacionet e fundit që 2024 premton vetëm 2.4% të ekonomisë për arsimin. Çfarë vendimi keni ju tek kjo, do të them si është ndryshimi juaj për këtë pjesë, sepse për shembull që 2.4% për arsimin është shumë e vogël për gjithë arsimin në gjithë Shqipërinë. Është diçka do të them që është edhe pengesë, është edhe disavantazh, le të themi. Adela, duke qenë se niveli i të ardhurave përgjatë tyre vite po rritet mjaftueshëm, po rritet ndjeshëm, mendoj se ky buxhet që i është përcaktuar arsimit është i papërfillshëm, duke qenë se nxënësit janë e ardhmja e këtij vendi dhe do ta zhvillojnë më tepër atë. Dhe prandaj duhet të bëhen më tepër investime. Si në shkolla, për të përmirësuar kushtet, për të përmirësuar laboratorët, që njohuritë tona të zhvillojmë jo vetëm në teori, por edhe në praktikë. E kuptoj. Eno? Nuk është një gjë as pak e mirë, sepse arsimi është aty ku ne të gjithë bazohemi. Është shpresa jonë e vetme që fillojmë jetën tonë dhe për ekonominë tonë të ardhmen dhe 2.4% është një gjë shumë e vogël në vendin tonë. Dhe besoj se ky vendim duhet të merret edhe njëherë nga e para sepse nuk është as pak gjë e mirë. E kuptoj. Është gjë shumë e keqe madje sepse siç po themi, disa shkolla kanë probleme lagështirë, që sjell probleme shëndetësore që në fund fundit për çfarë duan në atë arsim. Disa shkolla të tjera kanë probleme që ndoshta nuk sjellin probleme shëndetësore, po i sjellin probleme të tjera për zhvillimin e fëmijëve. Siç është shkolla jonë që nuk ka laboratoret ose të paktën i ka po jo të zhvilluara. Dhe nuk funksional. Po, dhe nuk çon në praktik gjërat që ne mësojmë. Po. Sigurisht edhe shumë problematika të tjera që do ishte shumë mirë që ai 2.4% që të shtojë akoma dhe më shumë sepse janë shumë fëmijë të cilët presin që arsimi i tyre dhe ëndrat e tyre të bëhen realitet nga ajo shkollë në cilën ata janë. E kuptoj. Po për faktin për shembull që pagat e mësuesve nuk janë rritur kohët e fundit
Dhe kjo gjithashtu çon edhe në mos interesim për degën e mësuesisë. Do me thënë, sa po rritemi dhe po shikojmë që dega e mësuesisë po merë një disavantaj, po ullet numri i frekuentimit të saj. Çfarë mendimi keni për këtë dhe çfarë qëndrimi keni ju për këtë nga vendimarës? Qeveria patjetër duhet të rishikojë vendimet që ka marrë, duhet patjetër të rrisë pagat e mësuesve, sepse ata janë kryesorët. Duke marrë këto masa, sigurisht që do të rritet edhe numri studentëve që do të interesojnë për të frekuentuar degën e mësuesisë. E kuptoj se për, në fund të fundit nga mësuesia nis diçka, domethënë qoftë se një doktor, një inxhinier, një arkitekt, një e vërtet është në faktin problematik shumë e hasur, jo vetëm vitin e fundit, por ka disa vite, mund të themi 4 ose 5 vite që pagat e mësuesve nuk janë premtuese. Dhe në të gjitha shkollat tona janë vetëm nxënës, në të gjitha shkollat tona janë vetëm mësues të moshës më të vjetër. Janë mësues që kanë eksperiencë më të mirë, por në fund të fundit dhe ata do ikin një ditë. Po. Janë brezat më pas që mësuesit, çdo mësues, çdo njeri duhet ta bëj atë që ndjek, atë degë që ndjek, atë profesion, duhet ta bëj me qejf. Por në fund të fundit është dhe pjesa e pagës, se të gjithë jetojnë për një ekonomi sa më të mirë. Normal. Shteti duhet të rriti pagat e mësuesve dhe jo pagat profesioneve të tjera që ndoshta çdo profesion sigurisht është mjaft i rëndësishëm, është doktoratura ose që janë për një jetesë më të mirë, pasi një jetesë më të mirë për njerëzit. Por mësuesia është ajo që nxjerr çdo brez. Dhe ne nëse nuk kemi breza të ardhshëm, atëherë popullsia jonë dhe shuhet gjithë historia e kombit tonë, sepse atëherë ai do të jetë fundi. Çdo profesion duhet të jetë mjaft i zhvilluar, por mësuesia besoj se duhet të jetë një person që e ka me pasion nuk mund ta lërë vetëm për pjesën e ekonomisë. Normal. Për pjesën e pagës. Por ka shumë të tillë që e bëjnë dhe për shkakun kemi vënë re që mësuesia nuk ka marrë atë vëmendje, le të themi si që ka patur dhe në kohën për para, që ka qenë shumë e zhvilluar dhe shumë e frekuentuar, ka qenë gjithë baza, gjithë baza, gjithë e shoqërisë. Tjera, po. Dhe tani është ulur shumë dhe është një gjë mjaft e keqe, pavarësisht se ne flasim për se cili ka ëndrat e tij, por ka edhe shumë njerëz që i pëlqen të merren me atë degë. I pëlqen që të njihen me brezat e ardhshëm. Ose përveç kësaj të merresh me fëmijë të ndryshëm, me mentalitete të ndryshme, me tipa të ndryshëm, nuk është diçka e lehtë. Po, dhe ndoshta dikush e ka me qejf. Dikush vërtet e do ta bëjë atë gjë dhe çdo gjë hedhin poshtë vetëm për pjesë të pagës. Kjo është një gjë shumë e keqe e cila duhet të ndiqet nga pushteti tonë, sepse nëse ne shkojmë ecim me lëm që kjo problematik të ikë, atëherë çfarë do të bëjmë pas 5 vitesh të tjera? Kaluan 5 vite, okay, janë brezat e vjetër që po vinë, ata po ikin, janë disa që kanë akoma një moshë të caktuar, mund të themi, por që pas 5 vitesh dhe ata do t'ikin. Po. Dhe nëse nuk kemi brezat të ardhshëm, çfarë do thotë kjo që nuk do të ketë më mësuesi, nuk do të ketë më shkolla, ku do të jetë zhvillimi arsimor? Po, përveç kësaj për shkakun, nëse marrim në këtë pjesë, edhe emigrantët, të cilët tashmë ikin nga Shqipëria, një nga arsyet të cilët ata ngrenin, nga pikat të cilët ata ngrenin për të larguar nga shteti është dhe arsimi. Dhe kjo gjithashtu është në disavantazh dhe në zvoglim të numrit të popullsisë. Po, është në zvoglim të numrit të popullsisë tonë, por largojnë fëmijët e tyre për pjesë të arsimit. Domethënë ne kemi një pjesë shumë të madhe të qytetit tonë, të cilët i njohim dhe arsimin e tyre pëlqejnë më shumë ta zhvillojnë ose jashtë qytetit ose më mirë edhe jashtë shtetit. Por kjo nuk është një gjë shumë e mirë për ne sepse ne duam qytetin tonë, duam ta zhvillojmë atë dhe nuk do të ishte shumë mirë që vetëm për shkak të pagave të mësuesve, të pagave të një profesioni tjetër, se në fund fundit jo vetëm mësuesit, por çdo profesion tjetër, ne kemi doktorë që po ikin në shtetet e tjera, njerëz që merren me drejtsinë, njerëz që merren me një profesion tjetër, me aktrimin, me gazetarinë, me moderimin, me çdo gjë, po ikin për të parë një ardhmë më të mirë. Po. Dhe pse mos kjo ardhmë mos jetë këtu? Po. Pse kjo ardhme mos tjetë këtu të të shojmë në vendin tonë, në qytetin tonë më mirë, akoma, çdo njerë të shojmë në qytetin e ti, kemi mërë sa do i vogël tjetë ajë qytet. Dhe pse të shojmë jashtë, edhe ne vetë, të paktën, kur të shkojmë në atë fasë për të zgjedhur profesionin tonë të ardhshëm, ose atë që na pëlqej, nuk do të duam të shojmë atë profesion në një vend ku nuk vlerësohet. Një vend ku, sepse çdo gjë bëhet me anë të vlerësimit. Çdo njeri do ta shojë profesionin e tij dhe çdo gjë që ai bën që ti vlerësohet.
Dhe nëse në vendin tonë nuk vlerësohet, askush nuk do ta donte, do gjente një mundësi për do të gjente një vend për të marrë një mundësi më të mirë. E kuptoj. Problematika e pagave të ulta në vendin tonë ka sjell që ka sjell mungesën e mësuesve në shumë lëndë të ndryshme dhe duke parë që tani shumica e mësuesve në përshkolla dhe në përgjimnaze janë kanë një mosh më të madhe dhe ky ndryshim i madh i moshës mes nxënësve dhe mësuesve ka krijuar një barierë, duke qenë se kohët evolojnë, mentalitetet ndryshojnë edhe mësuesit dhe nxënësit kanë më të vështirë qasjen me njëri tjetrin, të përshtaten me njëri tjetrin. E kuptoj. Kemi për shembull këtë faktin që gjatë gjithë kohës shikojmë që le të themi Shqipëria po kthehet në dhe po mbizotrojnë moshat e treta, sepse gjithë të rinjt po ikin për një jetës më të mirë dhe gjithashtu ky është ndikim edhe i arsimit, si një nga pikat bazë si përmendëm. Dhe doja të bëja edhe një pyetje. Të gjitha problematikat që ju ngritët, cili është roli, sepse ju keni qeveri të nxënësve në shkollë? Cili është roli i qeverisë së nxënësve në këto problematika që të pak nxënësit mund të menaxhojnë, mund të manovrojnë, le të themi? Ka diçka, edhe nxënësit mund të bëjnë diçka. Çdo brez mund të bëjë diçka, sepse mund të ngrenë zërin për të ardhmen e tyre. Nëse ne ikim, nëse i kalojmë këto vitet e fundit dhe do të kemi akoma ata mësues, do vinë brezat e tjerë. Mm-hmm. Të afërmit tan, shokët tan, do vi një brez tjetër ku ndoshta nuk do të kenë, ndoshta do të kenë mësues, po mësuesi nuk e bën me qejf. Çdo njeri, edhe mësuesit, kanë jetën e tyre dhe e duan atë profesion, por nëse nuk e bëjnë me qejf për shkak të pagës ose diçka e tjetër, ata kanë të drejtë, por një brez nuk do të rritet ashtu siç duhet. Një brez, një fëmijë nuk do që të mësohet me pjesën që po e shtyk tor mësimi për të ikur. Dhe kjo është një gjë shumë e keqe. Sepse në fund fundit ai nuk zhvillohet as mendërisht dhe nuk zhvillohet as për çfarë ai do të vazhdojnë të ardhmen e tij. Dhe do të ishte shumë mirë që ndoshta nuk dëgjohet shumë zërin nxënësve, por që mirë do ishte që të dëgjohej. Të dëgjojë dhe të rritej ajo paga mësuesve dhe çdo profesioni tjetër, sepse pse mos të zhvillohet edhe vendi tonë si gjitha vendet e tjera të botës. Mm-hmm. Do ishte shumë mirë që çdo vend të zhvillohej dhe çdo vend të kishte kulturën e tij. Çdo vend të kishte ata njerëzit e tij të cilët të mbashin mend në botë. Siç ne kemi plot letrar të famshëm të qytetit tonë, të vendit tonë, kemi njerëz shumë të zhvilluar që kanë shkuar, arsimtar që kanë shkuar në vende të ndryshme të botës dhe kanë përfaqësuar Shqipërinë. Për çdo vend qoftë ai, nuk do ishte as pak më që mësuesit të merrin një rrok të ulët, sepse në fund të fundit çdo njeri e bën me qejf dhe çdo njeri vete në punën e tij, ose dhe ne vemi në shkollë, sepse vemi për të marrë pak dije, vemi për të marrë pak argëtim, vemi për të bërë pak qejf dhe për të kënaqur me orën mësimore. Pra për të patur, për të na pëlqyer ajo orë. Për të patur interes, po, gjithashtu. Po, dhe jo për ta kaluar që okay, se po ikim, sa të mbarim këtë orë. Dhe pagat e mësuesve do ishin shumë mirë të ngriheshin më shumë se çdo profesion tjetër në fundit. E kuptoj. Edhe ne si nxënës me kontributin ton mund të çojmë në zhvillimin më tepër të shoqërisë son, e para duke ndryshuar mendsinë ton, duke se në fund të fundit çdo gjë nis nga vetja. Po. Duke u ndërgjegjësuar për të dhënë kontribut në vendin ton dhe jo për t'u larguar dhe ato investime në biznese për shembull që mund t'i bëjmë në vendet e tjera, pse jo mos i bëjmë në vendin ton dhe ta zhvillojmë atë më tepër. Ti je premtues. Okej, okay, atëherë, ju si nxënës për shembull, që jeni nxënës në shkolla të ndryshme, keni vënë re besoj që disniveli i nxënësve në vlerësime në nota është shumë i lartë. Dhe vitin e kaluar për shembull ka ndodhur diçka e tillë që gjithë nxënësit ekselent me mesatare mbi 9.8 kanë marrë gjithashtu edhe një vlerë monetare nga bashkia dhe një certifikat si nxënës ekselent për të vazhduar, për të inkurajuar ata për të vazhduar përpara. Cili është ndrymi juaj në këtë situatë dhe mendoni se duhet bërë një tashmë një traditë që nxënësit ekselent të vlerësohen, që edhe ai i cili nuk është ekselent, nuk është nxënës i dietës, të vazhdojë të përpiqet dhe të ketë atë indicin, le të themi? Kjo nis që është marr, mendoj se duhet të vazhdojë edhe përgjatë viteve, nxënësit me ekselent me nota shumë të mira duhet të shpërblehen për mundimin e tyre dhe të inkurajohen për të vazhduar dhe për të kontribuar, për të dhënë kontributin e tyre në vendin e tyre. Po, atëherë që edhe ata, domethënë të ndihen të vlerësuar nga vendi i tyre dhe mos të ndihen atë të cilë un jam ekselent, un mësoj, un përpiqem, por në fund të fundit do ik jashtë shtetit sepse mua aty më premtoi diçka më shumë. Po, është shumë mirë që
kjo nisë në vërtet të bëhet tradisë, që thate ju. Do ishte vërtet mirë që edhe ata nxënës që ndoshta nuk janë excellent, të mundohen për të bërë diçka për të ardhmen e tyre. Është iniciativë. Po, të marrin iniciativë ose të marrin pak një garë, edhe me nxënësit e tjerë, edhe me shokët e tyre, për të ndoshta ajo vlera monetare është shumë e vogël për disa njerëz, po për një nxënës të një shkolle, një nxënës që mëson shumë dhe përpiqet shumë për të marrë ato notat, se në fund fundit i duan. Është diçka shumë e madhe. Nuk është diçka e vogël dhe kalimtare, por është vërtet diçka e madhe dhe vlerësuese. Sepse ai ndihet i vlerësuar. Sepse ai ndihet vërtet i vlerësuar edhe pse është një vlerë mjaft e vogël monetare. Në fund fundit është një vlerësim për gjithë punën e tij. Ju për shembull keni qenë pjesë të këtij vlerësimi? Po, vitin e kaluar unë kam qenë pjesë e këtij vlerësimi, morëm një vlerë monetare të vogël, por ajo ishte vërtet një shtysë e madhe. Inkurajim, po. Po, ishte një shtysë shumë e madhe për t'i thënë vetes që çdo punë shpërblet. Edhe vendi tonë mund të bëhet. E kuptoj, Adela? Edhe pse çdo vit kam dalë me rezultate të shkëlqyera, në shkollën ku kam qenë nuk kemi përfituar ndonjë shumë monetare, edhe mjaft të vogël, sa do pak për t'u inkurajuar. E kuptoj, dhe kjo besoj të ka munguar. Pak. E kuptoj, atëherë, po për shumë për librat, çfarë mund të na thoni për pjesën, libra për shumë nuk përmbajnë gjithë informacionin e nevojshëm dhe gjithashtu kanë edhe gabime, sepse ata tashmë merren nga jashtë dhe përkthehen. Nuk besoni se do të ishte më mirë që libra të prodhoheshin në vendin tonë? Do ishte shumë mirë dhe do ishte më mirë të kthehej jo sistemi i librave të vjetër. Jam shumë atë mendim. Mësuesit tam përdorin shumë librat e vjetër, sepse kanë jo për fajin e tyre, por mund të them që për fajin e atyre që i sjellin këta libra. Ndoshta duhet të sjellin libra me më shumë informacion. Do ishte shumë mirë që të krijoheshin në vendin tonë libra, do ishte një gjë mjaft e mirë sepse me përkthime shumë të ndryshme. Ka dhe gabime të ndryshme. Po, ka gabime shumë të ndryshme dhe për lëndë shkencore është shumë... Po. Për të cilat e përjashtojmë letërsin dhe gjuhën këtu të cilin e kemi të vendit tonë, gjdo vend ka të tijem, por për lëndë shkencore, mendoj se duhet të bëjmë mirë në vendin tonë. Dhe me thënë, e kemi, mendoj se duhet të marim të sinizme të ketë një nivel të mirë për vendin tonë, për të bërë librat vetë. Duhet të rikthehen, mendoj shumë, këte mendoj gjithmonë që duhet të rikthehet sistemi i librave të vjetër. Si që thash dhe pak më parë për të mos përsëritur, mësuesit tam përdorin librat e sistemit të vjetër sepse kanë më shumë informacion, kanë më shumë zgjidhje të ekuacioneve në librat të ndryshëm, të lëndëve shkencore, po flas për këtë sepse aty jam më shumë i fokusuar, por që sigurisht dhe librat e tjerë, të gjithë librat janë të rëndësishëm. Dhe librat e sistemit të vjetër kanë qenë me më shumë informacion, ndërsa librat që janë tani janë më të cekët me informacionin. Kanë një janë vërtet shumë të cekët, janë vërtet të cekët, kanë shumë pak informacion, shumë shembuj të panevojshëm ose gjëra shumë të panevojshme të cilat mund të mos janë fare. Ne kemi shpjegimin e mësuesve në shkollë, kemi edhe tani teknologjia është mjaft e zhvilluar për këtë jemi besoj shumë mirënjohës. Koshient. Po, jemi koshient dhe mirënjohës që teknologjia vërtet është e zhvilluar. Për gjithë botën jemi mirënjohës që teknologjia po zhvillohet çdo ditë edhe më shumë. Do ishte shumë mirë që teknologjia të zhvillohej edhe në përshkolla, sepse ne kemi lëndën e tikut që nuk është fare e zhvilluar, por shpresoj që me kalimin e kohës të bëjë diçka. Dhe siç po thoshim për librat, mendoj vërtet shumë dhe nuk besoj se do heq kur këtë mendim që sistemi i librave të vjetër ka qenë shumë herë më i mirë. Ka pasur më shumë informacion dhe informacion i cili na duaj, informacion i nevojshëm. E kuptoj, Adela? Si rjedhoje e largimit të profesionistëve, patjetër që libra tani më do merren nga jashtë do përkthehen dhe kjo ka sjell probleme si në përkthim ashtu edhe në përshtatjen mes fjalëve. Dhe kjo ka sjell që nxënësit të hasin më shumë vështirësi, si dhe mësuesit gjithashtu. Në punën e tyre, po. Dhe kjo gjithashtu ka çuar në mos interesimin e nxënësve për këto libra. Përveç kësaj ka sjell dhe mos zhvillimin mendor të nxënësve, gjithashtu për shembull kur janë në fazën e universitetit hasin më shumë problem për shkak se marrin një sër informacionesh dhe njohurish në të njëjtën kohë, të cilat duhet i kishin marrë në fazat e mëparshme, si në nëntëvjeçare ashtu dhe në gjimnaz. E kuptoj, atë krijoi mangësi. Po. E no? Po, në fakt krijoi shumë mangësi. Unë e thash dhe nga librat është një mangësi shumë e madhe sepse do ishte vërtet më mirë që librat të zhvilloheshin vetëm në vendin tonë. Gjuha do ishte më e përshtatshme dhe ne do e kuptonim më mirë. Sepse çdo vend në fund fundit ka librat e tij dhe kuptojnë ashtu siç e kanë në gjuhën e tyre, ndryshe nga vendi tonë.
E kuptoj. Atëherë po qëndrimi i prindërve për këto problematika që përmendëm, cili ka qenë? Qëndrimi i prindërve për pjesën e nëse flasim për problematikat e shkollës si institucion, për pjesën e laboratoreve ose të lagështirës, të lagështirës dhe ngrohjes në shkollën tonë janë për kontribute dhe nga mësuesit, dhe nga prindrit, nga nxënësit, domethënë, dhe nga qeverisja. Qeverisja e qyteton. Dhe kjo është një gjë mjaft e mirë. Sa për pjesën e laboratoreve, nuk është marrë ndonjë masë shumë e madhe, sepse nuk është ajo vlera që duhet të jetë, vlera monetare që duhet të jetë deri tani. Ndoshta për vitet në vijim do të bëhet diçka, shpresojmë. E kuptoj, Adela? Prindrit tanë bëjnë krahasimin mes nivelit arsimor në periudhën e tyre dhe nivelit arsimor në periudhën tonë dhe shprehin mjaft pak kënaqësi. Ata thonë se ka mangësi si në tekstet shkollore, në kushtet e institucioneve, pa tjetër. Dhe të mësimdhënjes, gjithashtu. Dhe, po, gjithashtu të mësimdhënjes, por edhe të mësimdhënjes. Nga nxënësit të kuptoj. Ok, unë ju falenderoj shumë që ishit sot pjesëmene në studio dhe ju falenderoj dhe juve që na ndiqni nga ekrani. Shihemi në emisionin e radhës.